Syri i kaltër gjatë kësaj pranvere po përjeton një rritje të ndjeshme të numrit të vizitorëve, duke u kthyer në një nga destinacionet më të frekuentuara në jug të Shqipërisë. Turistë nga vende të ndryshme të botës po e përfshin këtë mrekulli natyrore në itinerarin e tyre, të tërhequr nga bukuria unike e ujit të kristal dhe natyra përreth. Ne vim nga Franca dhe kishim dëgjuar shumë për syrin e kaltër. Është vërtet një vend i jashtëzakonshëm. Uji është tepër i pastër dhe ngjyra është e pabesueshme. Natyra përreth është shumë e qetë dhe relaksuese. Jemi shumë të impresionuar dhe patjetër do t'ua rekomandojmë miqve tanë. Kjo është i rajon e parë këtu. Realiteti është edhe më i bukur nga sa kishim imagjinuar. Gjithçka duket shumë natyrale dhe e paprekur. Na pëlqen shumë atmosfera dhe mikpritja. Është një nga vendet më të bukura që kemi vizituar gjatë udhëtimit ton. Ndërkohë bizneset që operojnë në zonë janë në fazat e fundit të përgatitjeve për sezonin e ri turistik. Restorantet dhe strukturat e shërbimit po punojnë për të përmirësuar kushtet dhe për të ofruar një eksperiencë sa më cilësore për vizitorët. Investimet janë fokusuar kryesisht në rritjen e kapaciteteve pritëse, përmirësimin e infrastrukturës dhe shtimin e stafit. Dita ditës mund të themi që ka nisur edhe ka më shumë njerëz, ka më shumë lëvizje. Ka diku tek një javë ose 10 ditë të themi që ka më shumë fluks, më shumë lëvizje, gjithmonë dhe sipas kohës ka mbajtur pak koha, gjithmonë njerëzit dalin më shumë. Dita ditës rregullojmë, sistemojmë, shtohen njerëzit në bazë të fluksit që ka, shtohen njerëzit, shtohet personeli, shtohen të gjitha. Cilësia sigurisht që përpiqemi ta rrisim. Ky sezon parashikohet të jetë më i suksesshëm se vitet e kaluara, pasi prenotimet kanë nisur më herët dhe kërkesat janë në rritje të vazhdueshme. Nëse trendi vazhdon këtë ritëm, sezoni turistik pritet të zgjasë më shumë dhe të sjellë përfitime të konsiderueshme për ekonominë lokale.